vishet me Prada rikthehet sërish dhe ne jemi sonte në premierën e këtij filmi pikërisht këtu tek Kinema Millennium. Një film ku moda është gjithçka, moda është pushtet dhe çdo detaj është i rëndësishëm. Pikërisht rikthehet pas 20 vitesh dhe do të shohim nga afër atmosferën dhe nëse ky film e mban ende magjinë e tij. Na trego pak çfarë ke veshur sot? Sot? Jam kombinuar thjesht me kuqen dhe zezë, sepse Emily. Je gjithmonë e kuruar në çdo detaj në të gjitha daljet e tua dhe shikojmë që i kushton një rëndësi shumë të madhe modës, apo jo? Patjetër, jam shumë e lidhur me modën, e ndjek shumë. Sigurisht që ja përshtas çdo gjë vetes time, nuk bëj gjëra të tepruara, por pa diskutim, dua të jem gjithmonë me kohën, me modën, me ngjyrat, unë i përdor shumë ngjyrat, kështu që Çfarë prit sot nga filmi? nuk e di, gjithmonë dua të shikoj se me të parin kur kënaqesh, se di se si do shkoj i dyti. Besoj se po. Aq më tepër të kesh Meryl Streep nuk ka shanse të ndodhi ndryshe. Hilda, megjithëse nuk e kemi parë ende filmin e dytë, çfarë pritshmërish ke duke pasur parasysh filmin e parë? Kurioziteti im për filmin e dytë është se si është trajtuar kapërcimi i medias i revistës Vogue, sepse filmi ato ka në qendër, ato model, se si është kapërcyer, se si po bashkëjeton me median sot digjitale dhe se si ka fituar, se në të vërtetë Vogue dhe shumë revista ndërkombëtare kanë fituar ashtu sikur se Bordeaux në Shqipëri, të sfidojnë mentalitetin, të sfidojnë median digjitale, të bashkëjetojnë me të, të zhvillojnë me të dhe të vazhdojnë në këtë mozaik të bukur të modës. Sa afër e gjenë me Mirandën veten, duke qenë se të dyja drejtoni një revistë mode. Po janë dy realitetet të ndryshme dhe dy njerëz të ndryshëm. Fare, s'kem lidhje. Je më shumë komode në të veshur apo të pëlqen të zgjohesh më përpara, të mendohesh më shumë për veshjen, të kombinohesh? Kryesisht është një këto gjëra të momentit që mund të bëhet një gjë trend, siç mund të jenë polkados në këtë moment dhe më pas thjesht zgjedh diçka që të stiloj në momentin e fundit kryesisht. Sa e rëndësishme mendon se është moda në shoqërinë tonë? Mendoj se është shumë e rëndësishme sepse normalisht ti përmes veshjes, modës, prezantohesh dhe gjithmonë le atë impaktin e parë që do tek të tjerët. Dhe na trego pak çfarë ke veshur sot duke zbuluar dhe pjesën më të bukur, bebushin tënd. Po, janë këto pantallonat që janë si silk, të cilat kam kombinuar me një bluzë pak më të hollë dhe transparente, që sigurisht në pa të ditë më së shumti bebushi. Cila veshje për ty është e pushtetshme, që tregon status, pushtet? Do të bësh diferencimi sepse varet nga pushteti. Nëse është një pushtet në jetën e përditshme, është ajo që ty të bën të ndihesh vetvetja. Nëse pastaj do jesh në administrat, kostumi. Okej, brenda këtij filmi, ti në cilin rol do ishe? Sigurisht Mirandën apo jo? Jo, mund të isha në associate, dikush që thjesht ishte aty dhe ulte kokën dhe punonte. Jo, nuk besoj. Nga diku do të fillosh normalisht, nga poshtë lart. Na trego pak çka ke veshur sot. YSL, Givenchy, Balmain dhe kjo është nga rroba që jemi nga Monta. Shumë bukur, si gjithmonë me një stil që nuk lë pa u Picasso. Fiktiv. Ajo dëshira për të rënë pak në sy. Për ty çfarë është moda? Sa e rëndësishme është? Varet nga personi. Mua ka shumë rëndësi, duke qenë se punoj në fushën e estetikës dhe të gjëra të bukur, gjithmonë është e rëndësishme që të dukesh dhe të ndihesh bukur. Thank you. My pleasure. I am everything. You move like this when you the boss, move like this when you decide. All I do is raise a bar. I care whatever I Çka ke veshur sot? Sot kam veshur Armina Mevlani, Delirium.
Afër kujt roli je më shumë tek filmi dhe çfarë ngjashmërish sheh te ky personazh? Miranda është shumë sexy and I'm sexy too. Si e gjen veten tani pas daljes nga një format shumë i njohur dhe shumë i ndjekur televiziv? Nuk e prisa që të kisha kaq shumë vëmendje, jam shumë falënderuese që njerëzit më kanë pëlqyer, të drejtën, sepse unë kam qenë vetvetja. Dhe that means që më kanë pëlqyer për njeriu që unë jam. I raise the bar, I am her.